Përshëndetje të gjithëve. Kemi përballuar 6 javë të vështira në luftë me infeksionin e rrezikshëm COVID-19. Masat u morën në kohën e dur dhe rezultati deri më sotëm tregon se masat kanë qenë efektive. Por si shihet, vijojmë të kemi një qëndrueshmëri të zbulimit të rasteve pozitive që tregon që infeksioni është ende aktiv, me raste të reja të gjetura fal hetimit epidemiologjik në teren, dhe ndaj ne na rezulton që të kemi më shumë se 100 vatra infeksioni aktive në të gjithë vendin. Nga ana tjetër, numri i shtrimeve në spital është një numër i qëndrueshëm, tashmë prej disa ditësh, po përballemi gjithashtu edhe me pacientë të cilët janë ende në situatë vështirë dhe po trajtohen në terapinë intensive. Bazuar në këtë vlerësim dinamik, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka hartuar planin tranzitor të lehtësimit gradual të masave, një plan i qartë, i bazuar në situatën aktuale, në të dhënat e deri më sotme dhe sigurisht edhe në një vlerësim të gjithë prekjes pra në të gjithë qarqet e vendit për sa i përket transmetimit dhe zinxhirit të infeksionit. Ky plan bazohet në disa kritere, në kriterin epidemiologjik, në kapacitetet spitalore dhe në burimet e nevojshme për kontrollin dhe monitorimin e situatës. Këto kritere bazë ndihmojnë në përcaktimin e kohës së përshtatshme për të gjitha fazat e lehtësimit të kujdesshëm të masave shtrënguese. Paketa e masave të lehtësimit të kujdesshëm përcakton gjithashtu edhe disa parime bazë. Hapja e kujdesshme do të jetë graduale, duke marrë një minimum 2 javor nga njëra fazë tek tjetra për vlerësimin e situatës. Në vendimarrjen për të kaluar nga njëra fazë e planit në fazën tjetër, do të vlerësohet nëse do të ketë rënje apo shtim të rasteve aktive, për sa i përket 3 indikatorëve kryesor. E para, raste ditore të konfirmuara me COVID-19, numrin e qytetarëve të shtruar, pra që janë të spitalizuar dhe gjithashtu rastet të cilët trajtohen në terapinë intensive. Plani përcakton që fillimisht të rihapen aktivitetet me më shumë efekt në ekonomi dhe me më pak efekt në transmetimin e infeksionit dhe do të shoqërohet çdo hapje me protokolle strikte për çdo aktivitet i cili do të hapet dhe i cili klasifikohet sipas një risku të evidentuar nga strukturat tona. Pra, flasim për 3 riske: riskun e ulët, riskun e mesëm dhe riskun e lartë për çdo aktivitet hapur, i cili do të shoqërohet me protokollet sipas nivelit të riskut. Paralelisht, rihapja e aktiviteteve do të shoqërohet me kufizime lidhur me lëvizjen dhe kontaktet e njerëzve për të paktën 2 muaj nga momenti gradual i hapjes me qëllim minimizimin e transmetimit të infeksionit. Paralelisht, me lehtësimin e kujdesshëm të masave, po vijojmë gjithashtu me rritjen e kapaciteteve spitalore për të siguruar kapacitetet e nevojshme në rast se do të përballemi me një rritje të mundshme të numrit të prekurve me simptoma. Bazuar në vlerësimin e riskut, lehtësimi gradual i masave do të përfshi 4 faza. Sipas udhëzimeve të përcaktuara nga Organizata Botërore e Shëndetësisë, do të jenë parime strikte dhe do të jenë gjithashtu protokolle të veçanta për individët, për të punësuarit, për institucionet dhe për bizneset. Sa më sipër, për monitorimin e zbatimit të masave, po ngrihet task forca ndërinstitucionale anti-COVID-19 për zbatimin e protokolleve të sigurisë për fazën e epidemisë, për individët, bizneset dhe institucionet me qëllim mbrojtjen e shëndetit të popullatës. Në këtë luftë kërkohet bashkëpunim maksimal me biznesin, të cilët kanë përgjegjësi ligjore dhe morale për të garantuar sigurinë e punonjësve dhe të qytetarëve. Çdo biznes i hapur apo që do të hapet në vijim, duhet të zbatojë me përpikmëri masat për kushtet e punës së përshtatshme, masat higjienosanitare, dezinfektimin e ambienteve, distancimin fizik të punonjësve dhe klientëve, masat për higjienën personale dhe masat për sa i përket kushteve të punës sipas protokolleve të miratuara nga Komiteti Teknik i Ekspertëve, bazuar në nivelet e riskut për çdo biznes sipas klasifikimit tashmë të miratuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Çdo biznes duhet të marrë vërtetimin dhe gjithashtu protokollin përkatës në e-Albania që duhet të disponoj dhe të afishoj në mjediset e punës dhe gjithashtu të njohë edhe punojësit me regullat e këti protokolli duke garantuar gjithashtu dhe respektimin e tyre. Bizneset të cilat nuk do t'i plotësojnë këto protokolle do të penalizohen si pas legislacionit në fuqi.
Për bizneset ku rreziku I përhapjes së infeksionit është më I lartë, do të vendosen monitorues nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, specialistë të shëndetit publik apo infermier, të cilët po trajnohen ENKAS për monitorimin e zbatimit të protokolleve të punës. Hapja graduale dhe me faza duhet konsideruar si një normalitet I ri brenda gjendjes së epidemisë, jo si një rrugë drejt një normalizimi të shpejtë. Normaliteti I ri do të vijoj të kërkoj lëvizjet kufizuara vetëm për arsye thelbësore, do të vijoj të kërkoj distancimin 2 metra nga njëri tjetri, do të vijoj të kërkoj sakrificën për të shërbyer të moshuarve pa I takuar, pasi të moshuarit do të vijojnë të jenë në karantinë edhe përgjatë kësaj faze. Nëse zbatojmë sa më sipër, nëse treguesi do të jenë të qëndrueshëm, nga java e ardhshme, ne do të mundet që të rrisim nga 90 minuta në 2 ore 30 minuta fashën orare për individët. Do të lehtësojmë masat për një kategori të re biznesesh, që nga bizneset e tregtimit të veshjeve, këpucëve, tekstileve, mobiljeve, ndriçimit, pajisjeve elektronike, dyqaneve të luleve dhe një seri tjetër të kategorizuar bizneseve për të lehtësuar ekonominë familjare dhe për të rihapur pikërisht këto aktivitete sipas protokolleve strikte të cilat I kemi të përcaktuara. Transporti taksi nga qyteti në qytet me vetëm një person pasager, sipas masave të përcaktuara në protokollin specifik udhëtimi me taksi, do të jetë një tjetër shërbim I cili planifikohet të lehtësohet. Vlerësimi I çdo mase lehtësuese do të analizohet në dinamik çdo 2 javë, referuar dhe periudhës së inkubacionit dhe koeficientit të transmetimit. Në rast se nuk do të kemi tregues të qëndrueshëm të situatës epidemike, plani I miratuar nga Komiteti Teknik parashikon gjithashtu edhe rikthimin e masave shtrënguese. Në rast se situata do të vijojë të jetë e qëndrueshme pas analizave të përdyjavshme, pra nëse ne nuk do të kemi nevojë të ngrem frenat e emergjencës që gjithmonë janë të parashikuara në këtë plan, atëherë në fillim të muajit maj mund të zgjerojmë fashën e lëvizjes së makinave brenda një bashkie me fasha orare edhe për ato që duan të shkojnë në pazar, si dhe do të lehtësojnë më tej lëvizjen e këmbësorëve brenda qyteteve. Siç e përmenda dhe në fillim, ky plan do të vlerësohet gjithashtu në dinamik, duke vlerësuar të gjitha kriteret mbi të cilat është hartuar plani I rihapjes së kujdesshme nga Komiteti Teknik I Ekspertëve.